Kolegja Marcela Karapanço ka ndjekur nga afër takimin gjatorëve të pasdites mes Ramës, Vučić dhe Zaev dhe është me ne në një lidhje të drejtë për drejtë. Marcela, të përshëndes, mirëmbrëma. Jashtë takimit ka pasur një protest të vetëvendosjes. Cili ka qenë qëllimi i kësaj proteste? Po Arlin, ne kemi ndjekur takimin që për 120 minuta zhvion të mbaj ende të ngujuar në hotel Rogner zotin Rama, zotin Zaev dhe zotin Vučić, tre lidrët e Ballkanit perëndimor, të cilët janë në takimin e tretë të Schengenit Ballkanik, por në momentet që bahe ky takim dhe që vjon të mbahet, në fakt ka pasur një protestë aktivistëve të vetëvendosjes, të cilët kanë refuzuar ardhjen e Vučić në Tiranë. Kosova është zemra e Shqipërisë, zoti Vučić nuk është është i mirëpritur, ai është një kriminal. Lufte kanë qenë vetëm disa prej parullave dhe pankartave të cilët aktivistët e vetëvendosjes, por të cilëve janë bashkuar edhe qytetarë të Tiranës, duke kërkuar që zoti Vučić të largohet dhe të mos ketë asnjë bashkim të Schengenit Ballkanik me zotin Vučić, përsa kohë Kosova është jashtë kësaj platforme që duhet të mundson televizion e lirë të mallrave, qytetarëve dhe kapitaleve. Ndërsa protestuesit vijonin, ato kanë pasur edhe përplasje të her pasershme me policinë. Tashmë ka vetëm 5 minuta përpara se ne të hynim në transmetim të drejtë për drejtë, që është bërë edhe shpërndarja e protestuesve. Ata nuk kanë pritur daljen e zotit Rama, zotit Vučić dhe zotit Zaev, ndërkohë që kordonat e policisë kanë qëndruar për gjatë gjithë kohës, të instaluar për të mos lejuar kalimin e protestuesve në këtë pjesë të trotuarit të bulevardit Dëshmorët e Kombit, dhe që vijojnë të qëndrojnë uniformat blu, ndërkohë që trafiku prej më shumë se një ore është i ndaluar në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Marcela, ndërkohë takimin formal i cili vazhdon ende ashtu siç the edhe ti është thjesht një pritje paraprake. Si do të vazhdojë agjenda e Schengenit Ballkanik? Çfarë parashikon? Po, pas pak minutash, në fakt zyrtarisht ishte njoftuar për në orën 19:00 në Parkun Olimpik në kryeqytet, do të ishte takimi i radhës, një eveniment bamirësie ku pritet të bëheshin edhe donacione për atë platformë të cilën zoti Rama ka pagzuar si ti nuk do të jesh kur vetëm, për të prekurit nga tërmeti 26 nëntorit, dhe do të jetë një aktivitet i cili do të ketë në pjesëmarrjen e tij edhe zotin Zaev dhe zotin Vučić, ndërkohë që Djukanovic, presidenti i Malit të Zi, cili ka njoftuar se do tjetë në Tiran, nuk ka qënë pjesë e takimit dhe me shumë gjasa nuk do tjetë edhe në aktivitetin e orës 19:10, që me shumë gjasa do të shtyhet edhe ai, përshkak se takimi vion ende me dyer të mbyllura. Nesër do të kemi zyrtarisht njësjen e samitit në Tiran, do të njësë në fakt në Durrës në orën 8:45 minuta, ku do të ketë një vajtje të tre lidrëve të Ballkanit perëndimor në zonat e prekura nga tërmeti 26 nëntorit. Më pas do të ketë një kthim në Tiranë në orën 10, do të jetë takimi dhe sesioni me liderët e Ballkanit perëndimor. Në 12:00 do të bëhet edhe prezantimi me delegacionet përkatëse, ku sigurisht do të bëhet edhe shpalosja e pikave të tjera, se çfarë kemi parë, dy pikat e para, si njësimi diplomave, qarkullimi i lirë i njerëzve, i kapitaleve apo i mallrave, të cilët marrin me mira orë pritje në doganat mes vendeve të Ballkanit perëndimor, por që kjo duhet të thellohet edhe më tej, pasi dy samitet e para i Novi Sadit dhe Ohrit do duhet të zbatohen edhe në praktik, përveç se në letër, sikurse është shkruar në dy samitet e mëparshme. Në orën 13:15 minuta Arlin do të jetë konferenca e përbashkët për shtyp e tre lidrëve kryesor, ku do të përcjellin edhe mesazhet dhe çfarë kanë mundur të dakordsojnë tre lidrët kryesor të Ballkanit Perëndimor këtë herë në samitin e Schengenit Ballkanik që e pret kryeqyteti ynë shqiptar Tirana. Kjo është ajo se çfarë parashikohet gjatë minutave në vijim dhe ditës nesërme si pas agendës për samitin e quajtur mini Schengeni Balkanik. Unë falenderoj Marcela Karapanqon që nësoli këto detaje nga Bulevardi Kryesori Tiranës, por edhe atës se çfarë pritet ndodhë në kuadrë të këti zhvillimit.